Çdo mbrëmje në televizionin Klan, neve shohim një program që na përfaqëson në një mënyrë, është kthyer në një ritual që nuk mund të mungojë për shikuesit e këtij televizioni, cilët përmes formatit investigativ që propozohet çdo mbrëmje në orën 20, shikojnë një mundësi për të denoncuar dhe për të ngritur zërin ndaj fenomeneve që kërcënojnë shoqërinë shqiptare. Kanë goditur probleme sociale të shoqërisë, të aktualitetit, duke u bërë zëri i munguar i drejtësisë. Është një komedian me batuta shumë spikatora humori, një Peter Pan që nuk do të rritet kurrë, një koleg shumë i mirë që ka qenë kështu kur ishte i vogël. Çfarë shikimi, ha? Shikimi që ka egzotik tamam, si shta Deoni. Dhe është kështu tani, le ta mirpresim Gent Zenelaj në Peter Pan. Kalle pa! Falinderit, falinderit. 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 Kalle Maja, si jeni? Mirë. Po qafim grupi, po qafim grupi. Po qafim grupi. O, çfarë energjie, çfarë energjie. Këta filloj, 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 filloj. Jeni shumë të mirë, o zot, sa të bukur jeni. Atëherë këta fillojmë. Aham, fillojmë. Atëherë kush është i ftuar? Unë. Ja, ja, po ulë mund të filloni nga pyetjet. Oh, ja, okay, hajde. Dëgjoj sa të bukur atletet e kuqe, që e ke bërë shumë trendi. Unë kam shumë qejf ton ngjyrat e ndezura, se më dallojnë nga tjerët. Te banaku i stopit nuk ka rima asnjëherë të të shikojmë këmbët, të shikojmë nga busti e lartë. Busin e keni shumë egzotik. Oh, busi im është i mrekullueshëm. Keni ndonjë pyetje apo keni dëshirë të përgjigjeni sot? Jo, po është kaq kënaqësi të rikthuar mes fëmijëve, s'ka lema e si jeni. O zot, sa dukur ti. Edhe unë shumë mirë jam. Ej, agent, ej. Eja, se pres me padurim të bëjmë një intervistë. Faleminderit shumë, ishte. Të ëmbël aq sa duhet. Kam kaluar çaste të mrekullueshme me këto fëmijë sot. Jan wow, si lum prindrit që ju kanë. Eno. Me çfarë? Të ka dalë emri për ushtar përsëri. Energjia është zakonshme, është zakonshme. Ma sistemoi njëri nga fëmijët. Oh, zot erdhi. E kam kështu bashkë. Erdhi bomba për famore, okay. Hey, Atomic Boy. Jo, dëgjoj, ky është kamomil, kemi një tjetër që është bomb. Okej, okay, kam u bombë se kë? Është një okay. Tjetër që e kemi e mbajmë në kushte kështu vëzhguese të rrepta atje mbrapa. E, ti a gërhet natën? Unë... Apo pse qeshi si kur zgërhis një farë ju, apo shumë... Unë, shokuim, gërhas në të gjitha notat e pentagramit. Ajo shu, ajo vetëm më rrotullon krevat, pra jam në la. Më rrotullon, shkoj në do. Dhe që është problemi madh kjo puna gëritjes, nuk e di se si e menaxhon, po. Gërhas sa vibrojnë perdet. Ajo është... Mund edhe ta këndoni një këngë kështu me këtë tingullin e notave të pentagramit. Po, unë jam veçder për muzikë, di vetëm që gërhas. Paktën kështu më thon. Po, pra të gërhasësh. Po, nuk e kam kapur asnjëherë veten duke gërritur, sepse sa zgjohen, e gërritura mbaron. Prit pak, do më thon ti po vle gjumele. Po jo fillon. Pastaj lëvizet. O Genti, ke dëgjuar ndonjëherë që fakti që njëri nga partnerët gërhet është një arsye që qëndron për të shkuar në gjykatë dhe për t'u ankuar gjykatës për t'i dhënë fund martesës? Pra ti, ku i thua grua sime në përmjet ekranit që duhet më ndaj... Absolutisht jo! Mos e t'i gjo! O, t'i gjo, më falj. O, që farë emocionesh. Dëgjoj, duhet të kuptosh që e gërhitura ime është si një ninull që e vënë në gjumë. Po prandaj do ta këndoj pra, Genti. Pra, filloi dhe këndoi, do gërhas. Gruaja është gati si nina nana. Gruaja për gjumet, ë? Po. Kjo është mënyra për ta vënë gruan në gjumë. Yes. Gërrisni sa më shumë atëherë. Okej, okay, dita. E keni gjetur. Tarishi me shqiptar thoj. Po, semi nuk pa. Prit njerëz nga që duart, okay. Përkasë njerëzit nëse dëgjojmë fare çfarë thua. Po, çfarë emocioni është, më falni se kam shumë. Okej, tani shqiptarët thonë që nuk mbajnë do dy kungujt në një spatull, po ti që ke kru. Ku si mbajnë do të kungujt? Në një shpatull apo në një sjetull? Sjetull, kështë, okay. Ta shi ti të ka jo shfaqja boing-boing, se po zgrua të tjera edhe kur ke grua vece, unë e di që po të kesh grua nuk po se ngrua të punës. Po ti mos i thuaj televizorit ose po e shef grua e kjith. Ajo është punë. Ajo është punë. Dhe ne aktorët puthjet i lëm ke puna, pra lëm puthjet. Juve. Dhe si këto njerëz që i lën çekiçin, lën tornon, ne i lëm puthjet, lëm. Ajo është i punë.
A, se të gjithë keni qef të bëni atë punë pahëve. Ajo është i punë, sigurisht unë gruan time e dua shumë, edhe nuk e ndrojmë asgjë në botë. Mos puno ka i shumë, pluta, në? Fakti që kemi bashkë që në vitin 98, ma në vizot, kjo do të thot diçka. E përshëndesim shumë juristen me cilën i dashuruar prej kaq shumë vitesh, Aida, përshëndesim. Është janë thjesht pyetje me shaka këto, me sens shumë dashamirës, ë? Po. Ke ndonjë pyetje tjetër, vlla? Mirë. Më vani po, pse va çik me dyshen? Pse va me dy pyetje në unë çik? Po le qesh. Po pse va me dy pyetje në çik? As në provim mature nuk kam qenë kaq sikletë. Dy pyetje, po më kthyra këtu. Ka pyetje tjetër? Pyetje të tretë, ke? Jo, kisha pyetje të tretë, se ky Peter Pan jetër kur bërë kja asistent me dikë të mas, prap pas ka mundësin të ti marrë ndë njerë. Ashtu, e? Ske, akoma pyetje të tretë në mëndje, me ndohu dhe kur të vit pyetja, eja me vrapë, të u kundë bathua, shumë tërkot vazhde me shokët e tjerë. Po mundesh, se kam ma që problemu. Do rishtu afer me, rrimë bashkë tu. E, po. Yes, duket, okay. We are best friends. Okay. Duket se djali jot, duket, të ngjanë. Më pëlqen shumë energji, thank simpaticisim. Kush mendon që është gjëja e përbashkët që keti dhe Genti jeno? Pa shikohin njërë. Qa gjajmë, ku gjajmë unë e ti? që ta din këta, ku rizi breshkës, nuk është e gjësh me muskërë, ku rizi breshkës me harke, pa breshkën si është me? Aja është kërësi që kemi unë e ti. Ne me përdonim të si arë, yes. Për të mbrojtë. Yes. Do mja përsh një pytje të bukur hea? Se je shkodranë e menshme shumë ti. Gjithë shkodranët që kam njohur jetën time janë shumë talentuar, kërcejnë, këndojnë, kanë humor, bëjnë pyetje interesante. Ti je një prej tyre. Opa. Hetë marrë shakikat. Ku jeme pushime në Shëngji. Në Shëngji. Në Shëngji. Po. A duke trupi jetë maj bukër për tonë atë në vërë. Tuaj po unës janë nga Vlora, sa ta nga Vlora janë që thonë unë, vetë mua. Mua më duket trupi më i bukur gjithve, atyre nuk i duket trupi. Këtë aspekt, unë në vetën time jam në regullë. E më këmë e hatër vetën, bro. Sigurisht, pra nda jam të kujtë. Pytje nëmër 2 kemi? Kemi, si s'kemi. O, sot, kur i përdrodhi gishtat, që të më unë fitit me rrë. Tesh më thuj drejten. Cila shpreja që përdur kur vron gishtin e komës, pa të voglin e... A i vogli. Asa dhe mbari. Të cipi shtrate. Ka qenë një periud që në plajsh në rërë, nga që ndërtoj, vazhdimisht harronin copa tullash. E mani më në gjithë besoj, dhe duke e të zbath, duke vrapu për çku ke deti, me gishtin e voglin ti i pije në i tulle. Ajo është një dhimbje që përzihet midis të qeshurës dhe të qarës. Se ti je kështu. Se dhe të dulisë. Edhe je. Por, nuk ka një të sharë specifike. Është një bashkim fjallës. Është... Ranga... Por, ama... Ranga, karigja ideali. Je mirë. Por, sekreti është që mos ta kuptojnë tjerë që ti e vrarë. Pra, kur tjerë të qojnë ti e... Vivien, ku je? Po jam. A tërë, ta them pytjen? Direkt, që la. Okej. E para është... Farë të bënë për të qeshur kura e kutonë? Nga fëmiria jote, ke patur ndonjë gjë që të bënë për të qeshur? Ne kemi pasur një, unë kam pasur një fëmiri të mrekullueshme, sepse kemi pasur shumë shok, edhe lagja ime ka qenë një arenë lojrash, po nuk kishim lojra sofistikuara si ju sot, pra që keni kompjuter, a keni makina me telekomand, aeroplan me telekomand, dron me telekomand, madje keni edhe një kështu shofer personal me telekomand, nuk gjithë shka i keni me telekomand. Unë dhe shokët e mi luani me top, luani me cingla, luani me rasavi, luani me komqa, me kopaca, shtetesh, qytetesh, fshatrash. Ato kanë qenë lojrat bukura. Qeshurat. Dhe të qeshurat më të mëdhaja
Ishin për shkakun kur ishte dimër që gjenin e pellë ujë për të rritur ndonjëri rrezoi, sepse ato ishte gallaçuana ku rrezoi ndonjëri. Sidomos grisja e pantallonave ndonjëri mbrapa ishte. Ishte fundi botës. Atëherë s'kishte as air kondicionuar, kështu që këto pantallona bënin punë. Për të qar. Sigurisht unë mbaj mend që jam mërzitur shumë. U një shoku im i ngushtë, i klasës parë ose dytë, u largua sepse Shëngjini ishte qytet oficerash, pra ishte qytet me bazë detare dhe vinin oficer nga rrethe ndryshme. Kur është larguar shoku im, Erion Trebicka, është larguar nga Shëngjini dhe ka shkuar në një qytet tjetër dhe unë nuk u takova më. Po mirë, ti nuk qanë se burrat janë të fortë dhe... E di, po ne të ishim shumë të vegjël dhe nuk i kuptonim. Jo, po thuaj që ndonjëherë qani me Sajminin bëri duet, ë? Sa më thej diçka shumë bukur dje kur u takuam. Atëherë, për sa i përket sot unë qaj po thuaj se çdo ditë me historitë trishta që në më vjen emisionin sot. Sepse ne kemi marrë përsipër për të ndihmojmë njerëzit dhe shqiptarët nganjëherë kanë probleme shumë të ndaja zemër. Edhe ne bëjmë çmos bashkë me Sajminin dhe kolegët, gazetarët e emisionit, t'i ndihmojmë dhe bëjmë ç'është e mundur që atyre t'i zgjidhë gjithë problemin që kanë. Gjendje, ke patur ndonjë pseudonim në fëmirin tënde? Unë në fëmiri më kanë thirrë Sugino, po më kanë thirrë edhe Kokmadh. Kokmadh. Bukur. Po, Kokmadh. Shumë bukur. Jason, të pëlqen ti si e kanë thritur kur ishte i vogël? Po. Si e kanë thritur kur ishte i vogël? E dëgjove? Po, Totmadh. Jo, Totmadh. Totmadh. O, Jason, ty të mërzit në njerë në një shok? Ja, a. Nuk të thonë asnjëherë gjëra shokët që të mërzisin. Jemi shokë ndusht. Bravo, Jason. Jason. Zemër të betohem, unë në fillore kam pas një djalë me emrin Eduard që ka pas të njëjtën mënyrë të folur si ti. Dhe ne e kishim shumë xhan, e ka pas emrin Eduard, e ka emrin Eduard, dhe ai gjithmonë ngacmoni dhoni tapen Italin se ma theu tamën. Meleje. Ai Jason i do bëhet totë madh ai. Okej. Meleje. Po, Eduard, si babim. Eduard i kishte emrin. Do m'japi një pyetje shumë të ke dëshirë thuash diçka Jason? Po. Ta dhe mund pëtje? Ta thua është pa tjetër. Pëtja e parë. Pse si ishte pëtje kjo që bërë të një? Jo, të si ishte pëtje, jo. Pëtja e parë ishte... Unë e di për ku marë pasunë. Me pasunë? Ama, të lutëm, të morë dhe unë i qikë frujmë për përgjigjen se fëti qa. Oksigen, ju lutëm. Oksigen për Jasonin dhe për Getin. Omera, po qëtë, disi kondicionezën, a vure si... Omera. Ama në vera, Omera. Të bëj pak tërës. Omera, po ti si që ke emri, ke dhe emisionin, nisem. Në mërë shmirë. Êshtë shumë hot kërë. Pra ndër është Algeta Slim Fit. Sauna në live show. Dë gjot, të njëtën atmosferë bënde ti dhe Sajmirin, fakt. Nuk e tip se kryoni një nëzetësi u këtu. Êshtë, ne jemi të dy natyra shumë energjike dhe unë e dashuroj energjinë. Për mua energjia është gjëja më e mirë në botë. Energjia është jeta. Të erdi, Jason? Erdi! Nisë, më fali një sekundi lutem, Deon, mos u hisë se nuk është Deta i zemër. Deon. Mos u hisë se... Deon. A, ju lutem Deonin se... Një sekundë, se Deoni ka titull. O, regjizori Deon, a mund të vish pak lutem? Opa, ju. Mamaja ta marri pak ju lutem djalin se do më bëjnë një gjë. Mami mund të qojeni. Mami e Deonit, nuk jeni në kamera, mund të ameri djalin se... A i me ndonë që Peter Pan fluturon dhe... Ta zë pytje të ni. U ta thua, Jason. Unë kam tre pytje. Më bëj vetëm një tani dhe dy të tjera do të t'japja Algeta fjallën më vonë, d'akord? Shumë fëmi isha njëri tjetër. Dhe thonë për shembull, o tot madh, o tot patate, o tot fort, o tot qep, o tot unar, e tjerë, e tjerë. Okej. Po ty. Po ty. Po ty. Atë të të ndo një e të shtu? Mua më kanë sharë gjithmonë të të madhë. Por, isha me fatë se në Shëngjin ishte një tjetër që e kishte totën më të madhë. Edhe i hante gjithmonë a i të shakë. Alfjo. Ma më mësove, ma mësove e më në. Alfi, ty dhe Deonit nuk e dim se me të ndryshë. Para, cili personazh është që të duket më shumë se vetja, se po më dukesh ti si gazi te Irushja, se ajo është bark madh,
Edhe pak fika ca. Si kush personazh filmash vizatimor të duket vetja, ishte pyetja mesa kuptova. Më kanë krahasuar me shumë personazhe, me Gasin, me Moto Moto të Madagaskarit që del. M'kan. Kështu që i mirë kuptoj sepse që të them një sekret, unë i dashuroj filmat vizatimor. Unë i shoh të gjithë filmat vizatimor. Kam dhe një tjetër. Okej. Po. Po s'lën me marr frymë. Si i të stopim si fisni. Balerina Thellëza. Sepse. Vërtet, pse nuk i thoni Pulvarda për shembull? Pse nuk i thoni Mielma, po i thoni pikërisht Thellëza, Thellëza. Sepse këngë janë bërë Thellëzave. Dilni shini ju Thellëz ato që janë marrë këngë të shtruaro. Nuk janë bërë Pulvarda. Por, në qovë se ti ke të shirë, ne i thrasim i emër tjetër, për shumë pulat, të ku dihon, shqiponja. Qa të kishë të shirë? Si do të pëlqente që ti thrisin vajzat e të stopit? Balerina. Balerina. Shiko, ajo është për humor. Ajo është si titull, po është fjallë. Po, digjo, ti nuk e ke idejnë sa shpend i bukur është Thellëza. Thellëza është një shpend shumë i bukur. Dhe pra ndaj i thrasin, është kompliment. Pra është Thellëza. Luna! Unë zdo të djelë bashkë me babi vinë të teatri. E shojmë atë komedin. Përta mendoj pak si shte? Apo, qifti quditqër. Po, asë një herë se mora veç. Zdo të thotë qifti quditqër? Komedia quet qifti quditqëm. E kam luetër bashkë me kolegun tim Romir Zala. Dhe një qift i quditëm është një qift i cili shfrytëzon çdo argument për të bërë shef dhe për të bërë debat. Pra, kur dy njerëz nuk merren vesh me njëri tjetër dhe për gjërat më elementare, për shembull kur thonë që uji pihet, jo thot tjetri, uji nuk pihet, uji hahet, po pihet, jo hahet, jo pihet, jo. Ky është qift i quditëm. E kuptuam. Lajsa. Kam dëgjuar që ju ja keni vënë emrin macës qofte. Po ç'është ky emër qofte se macja nuk hahet? Pse sa ke vënë biftek për shkak të qofte? Sepse vajza ime e vogël Arja kur e çova në shtëpi për herë të parë sepse unë atë macë e kam gjetur në rrugë duke ngordhur dhe ka qenë dita ditëlindjes e vajzës time 16 nëntor dhe unë e mora dhe vajza pasi e pastrova e çova këtë e merrte e kapte nga faqja dhe thoshte sa e mirë je o qofte, sa e mirë je o qofte. I thoshte macës atë që i them unë vajzës time. Dhe unë shpi tash i kam dy qofte. Po ti ishte Dac, si do ta kishe quajtur? Krendiçe me siguri, ëh? Se di. Felix, do ta quaj Felix. Bukur. Shiko, unë mendoj që neve të këndojmë një këngë. Okay. Si thua, sikur të këndoj një këngë, se gjithmonë këto intervista se çka nevojë kish për një muzikë të bukur në mes? Jo, unë nuk e di çfarë këngësh kanë preferuar fëmijët, po unë kam ca këngë të mia të cilat i këndoj nga 12.000 herë në ditë, janë këto këngët e ato këngët që i dini dhe ju, besoj i keni mësuar gjitha, janë këto këngë show The Wheels on the Bus. Five Little Man, me çaj këndoni fëmijëve se po bëni gjithë kështu. Tani po të këndojnë të gjithë bash, do bëhet një rrëmujë e madhe se secili ka këngën e vet apo. Dini ju The Wheels on the Bus? Yes, e shkon gjithë ditë. Na e këndon se kemi shumë dëshirë t'i vëmë në këtë provë të gjithë të ftuarit tan. Atë. Ne jemi në autobus. Okej, do ta këndojmë anglisht sepse tentova ta përkthejshim, por nuk përkthehet. Unë jam. Gati? Maestro, 3-4. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. Lua Nesha on a bus bun. Lua Nesha on a bus bun. Delia në autobus bën. Delia në autobus edhe prindit. Dhia në autobus bën. Po pse? Po fali një sekund, nuk hyp dhia në autobus? Po në qovë se ka hyp Delia, pëse mos hypi dhe dhia? Okej, e mora vesh, okej. E mora vesh, okej. Nisëm e nga fillim, nga falja këta se kishim një dhipa e hodhëm nga autobusin. Shkëlqyshëm festivalin e Shkodrës e fiton Genzë Nera i këtë vitë. Genti, të lutëm, a mund të rikthesh 2 minuta se doja të pyesja 2-3 gjëra të vogla? Ku të doni ju, Elketa, si të bëndhe mirë lëvizja, vetë mirë nga bëndë, këto e kemi si sport. Dëgjo,
Në qofë se ty do të thoshin për shumull që të bëjë në një trajtim kozmetik, se tani trajtimet nuk i bëjnë vetëm grati, bëjnë dhe bura, do të bëjë? Këto gjëra që kanë dalë tani, kanë dalë ca acidre, ca botokse që mbushen, që mos duken rrudhat e moshës. Deri në pikë jam që duhet ta bëj botoksin. Se të thonë që ke 10 plak, po, jo deri në këtë pikë. Dëgjoj, që kjo është kthyer në një sëmundje shqetësuese, se deri diku janë dakord mbahet njeriu, bën ndonjë politikë vogël. Po, këtyre gjërave, po që e bëjnë burrat po shqetëson, mirë grat, po burrat çka me këto punë? Kanë filluar dhe ata stukohen kështu me lezet. Pra burrat kanë filluar të bëjnë botoks? Ua, shumë duket më rezulton nga ca njerëz që njoh dhe okej, okay, po, më falë një pyetje kam. Po, extension, kanë fillu të bëjnë burat? Më duke se dhe këtë ka fillu të të bëjnë. Tani, ka një zidhja dhe për burat dhe për gratë. Quhet filerina. Filerina, filerina. Filerina, okej. Okay. Nuk ka nevoj asti një këto është gjëra në lëkur. Okej. Okay. As të shkosh të doktori, okay. Të dermatologu, bëhet në kusht të shpia. Si po më shikon, merë pak frim, merë pak frim. Okay, se u vërë që u në djerës. To që bënë kusht e shpije, okej. Okay. Filerina është i produkt fantastik, kozmetik, që e gjenë në çdo farmaci dhe distribuohet nga Resi Pharma. Okay. E tha shkëlqyshëm duke të. Ta një pytje tjetër kisha. Tek dentistit i shkon, se të kam gjuar një intervjisë e ti, ke mardhënje shumë këshia me dentistit. Por shkoj vetëm në gjëndjet fikti. Pra, keni pak e Madagaskar që e gjuin atë më marrin dhe më qojnë këtë dentisti. Kur kam hapur syt, ka kry pun dentisti. Jam falë kjo a them pse. Në moshën tonë dhe prinderve të këtyre fëmijëve, dentisti nuk ka qenë ka qimë bukur sa rëzot. Sot ke dentist që jazë si misë Shqipëria. Ate dentisti ishte shumë i ftot, ishte si Konti Dracula. Dhe, a i shkreti donë të më hapë të dhëmbin, mirë po, harroj që nervat e mija janë shumë të forta dhe unë i kafshova dorën. I kafshova dorën dhe nuk e hapja gojën. Dhe në dentisti u lëriste në për klinik me një fmi që e valviste se... Asistentja u lëriste nga krau tjetër, mamaja i më lëriste. Dhe vetëm pasi më mbajtën, arriti që t'ishte dorën pas një super shpullë që më karam fytyrë. Dhe unë saj e shoha dentistja për ishë... Edhe i kam të merë. Ju lutem publiku, a ka mundësi të bëjmë një të qeshur të fort në korë, se është një qeshur që kur bëni batut, ajo është i këshu... është i këta mos i koqit të kë... Zupja nga qyteti. është një qeshur e fort. Ja ta bëjmë një me dirigjim. 1, 2, 3, gati! Jo, si shte e fortë ashtë duhet. Ato më të fortën dua, më të fortën. 1, 2, 3. Ju se dini, po në shkollën aktimit ju mësojnë që foto dalin më të bukra, kur të qeshur e bërni me zë. Fukëzën që po. Tani, gjithë kjo hyrje që u bë, okay. U bë që ti, me këtë fobinë të mëshme që kënda i dentistëve, të shikosh të gjesh një zgjidhje se të dentistit duhet të shkosh herë ose vonë, se duhet, ato dhëmbët të shkëlqejnë. Kujdesem shumë për dhëmbët. Po të them emrin e një klinike ku duhet të shkosh. Okej, okay, mirë. Quhet Dental Care One. Dental Care One nuk kanë kushte të shpisë, do shkosh atje. Atje të vendosin një qetësues shumë të lezetshëm. Nuk kam asnjë problem. Dental Care One. Syze, po shef filma të bukur vizatimor me që të pëlqejnë shumë. Fap këtu ke qafa. Dhëmbët Ruaza. Më çu. Dhëmbët si perla bëhen tek. Në qoftë se një nga asistentët e verës ma bën. Fap. Më çoni ke Dental Care ku doni ju. Dhe mendoj që përveç fëmijëve dhe në njerëzit e rritur që i edukojmë këta fëmijë të ushqehen sa më mirë, do të kemi kujdes nga një ingredient që quhet vaj palmës. E gjejmë okay. Për shembull tek çoko kremi që na pëlqen dhe të vegjëlve dhe të rriturve, duhet i kontrollojmë tek etiketat mos të ketë vaj palme. Nutriben dhe Suavinex, që janë partner tanë këtu, ofrojnë produkte 100% me përbërje natyrale, sidomos për të porsa lindurit e gjeni në çdo farmaci dhe supermarket në Shqipëri, një përpjekje shumë serioze që ka bërë kompania. Okay. Pas publicitetit do rikthehemi përsëri në raundin e dytë të Comedis Live me Genzenelajm. Na ndiqni pas pak. Se bashku me Sajmir Kodrën, dy miq shumë të mirë edhe dy njerëz suksesshëm në punën e tyre. Do kthehemi tek pyetjet interesante të fëmijëve. Kush më ka ngelur pa pyetje Delina? Të kam parë tek emisioni Stop. Po. Po Stop çfarë do të thot? Stop do të thot ndalo. Dhe ka në Shqipëri ka shumë gjëra
që i duhet thënë stop, po një herë mirë stop, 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 forever. Edhe... është edhe ai çekiçi që i ngula ato gozhdat që shkojnë në vend. Bukur, Nina. Unë kam një pyetje interesante. Ti gjithmonë i ke interesante të pyetje, Nina. Po, gjithmonë kam interesante, po... Që ko pak i ke... Ne japim gjithë ditë në skenë, sepse jemi veshur të tja një story me të veta. Ne jemi bërë si limonat sot. Kush janë më të mirë? Limonat e thartë apo mandarinat e ëmbla? Limonat e thartë janë më të shëndechun, po mandarinat e ëmbla janë më të shishme. Po, aji limoni është i mirë e dipse? Të bën mirë për bajame dhe për shumë gjërat të tjera. A i ka dhe shumë vitamin C? Po. Se kemi folur dhe të ka audicionet dhe për vitaminat. Po. Edhe është ngjyrë bukur kjo e verdha, se është ngjyra diellit. Po. Dielli u ndjek të gjithë ju fëmijëve kudo që do t'jeni në jetë, dhe ma ndriçoft rrugën. Shko ulë tani të ma bëja të pyetjen e bukur, Nina, se e një diell i vogël me sy boqell. Pyetja ime për ty është, ti ke thënë se guaja jote është pak më e fortë se ty. Dhe... A ke... Bura re që qeshën vetëm gratë. Se kam baruar. A ke frikur të vërteta jo? Po, shpesoj që mos na dëgjoj tani se... Pastaj... Atëherë, që ta sqaroj njëherë mirë, ta marri vesh dhe grua ime. Grua ime është komandanti. Janë më punëtore. Po janë sidomos më të zgjuara. Oh. Ekziston një shprehje shumë e bukur. Burri. Pa gratë. Burri është tota. Kurse grua është qafa që lëviz kokën. Totën. Heja. Kur po vjen në kursin e Peter Pan, dëgjova një këngë. Mirë me vjerën, mirë me burrin, lafja mirë, zbut dhe gurin. Po gruaja juaj, a ka zbutër vjerën? Nuk ka gjë më të bukur për një burr të shikoj që në një moment caktuar nusja e tij dhe mamaja e tij, pra vjerra e nusës, bën të dyja bashkë kundër këtij burrit. Një aleancë femrash që fiton gjithmonë. Unë thashë se do thoje nuk ka gjë më të bukur për një burr kur shikon gruan e tij dhe gruan që e ka lindur që janë marrëdhënie të shkëlqyera. Ç'na the o Genti, ç'na the? Jo, ideja është që kështu fitohet betejë këta. Ke drejt. Diana vogël. Në qoftë se do të kishe tringëllinën, zanën e dëshirave këtu përpara. Çfarë dëshire do t'i kërkoje? Që të plotësonte. Vetëm një gjë. Të isha dhe njëherë sa ju, po me zgjuarsinë tuaj, sepse në moshën tuaj nuk e di pse unë mbaj veten mend gjithmonë me gishtin në hund dhe duke bërë një prapësi. Jeni shumë të zgjuar. Jeni fëmijë kaq të zgjuar. Sa unë habitem, sa kanë evoluar fëmijët sot, më të bëjnë... Ne kishim pytje shumë të thjeshtë, oma kur ha buk, oma a do mblesha kullore, ishim pytje shumë të thjeshtë. Nuk ishim pytje komplikuara, këtëm? Mami, qa do mblesh sot? Shiko, mund të më ndroni pak gjendje një lutem këtu të leduolit, se kam një propozim për Gentin. Një propozim profesional që të bëni një monolog këtu tani për... Dëshirën tuaj që ky vit, siç më tha dje, sa bukur e bë të rrotullimi, të mos quaj viti Skënderbeut, por të quaj viti i fëmijëve. Jo, sigurisht, ne kemi nxjerr një Skënderbe, dhe është madhështor, është i madh, është i paarritshëm, por Shqipëria do fitoj shumë pikë nëse nëpërmjet këtyre fëmijëve dhe brezave të tjerë do nxjerr një Skënderbe tjetër. Ne kemi nevojë për një Skënderbe tjetër. Dhe unë do doja që të ishte viti i fëmijëve, sepse fëmijët janë gjëja më e shtrenjtë që ka Shqipëria për momentin sot. Nëse do më lejoni, unë kam përgatitur diçka, jo për ju fëmijë, por kam përgatitur diçka për prindrit tuaj, duke futur dhe vetën njëkohësisht. Alketa shumë shkurt do t'i bije. Është për ju. Nuk do të rritem kurrë i madh. Vetëm që të më mësojnë të veproj si një papagall. Dhe të them pafund rregulla budallaqe. Sepse nëse rritesh, do të thonë
nuk është më dinjitoze të ngjitesh nëpër pemë. Prandaj ja ku po e them, nuk do të bëhem kurr i madh. Unë jo, jo zotëri. Unë nuk do të rritem, ju premtoj. Sepse nëse rritem, gjithë jetën do kem të veshur një kollare në qafë dhe një shprehje serioze të stampuar në fytyrë. Sepse të rritesh do të thotë që nuk të lejohet më të ecësh zbathur në një ditë të vaposur korriku. Sepse të rritesh do të thotë të ngarkosh shpatullat plot me shqetësime. Prandaj unë nuk do të rritem, unë jo. As edhe një qindarë nuk do rritem. As shtatë nuk do lëshoj. As mustaqe nuk do mbaj kur. As fytyrën me mjekër nuk do të ambuloj. Sepse të rritesh është shumë më keq se të gjitha gjërat e këqija që kanë ekzistuar ndonjëherë. E unë kur nuk do të rritem. Nuk do të rritem kur. Nuk do të rritem kur. Jo, zotri. Unë jo. Prandaj, ndiq yllin e dytë në të djathtë, i cili në përnatë shkëlqen për ty. Ai është aty të të thotë që të gjitha ëndra që ti ke, një ditë do të bëhen realitet. Prandaj, ati fëmijës brënda jush, mos i thoni kur lam të mirë, sepse lam të mirë është të largohesh tutje, dhe të largohesh tutje, do të thotë të harrosh. Bravo! Bravo, Genti! Falendej shumë. Janë fjalë originale që vinë nga vepra madhështore Peter Pan. Janë fjalët e Peter Panit. Kam një pyetje të fundit. Yes. Është ai djali me sy të kaltër aty, jepi Kris. Unë shikoj shumë film nga vizatimor. Shrekun e ke parë ndonjëherë? Shrekun e ke marrë ndonjëherë? Shrekun e kam parë sepse është dubluar një nga personazhet e Shrekut, Gomari, është dubluar nga kolegu im Samir Kodra. Dhe kur më flet Samiri në studio, më duket sikur më flet Gomari Shrekun. Më duket sikur kam Gomari në Shrekun. Por po thuaj. Nuk kam marruar akoma. Ah, më falë, okej, okay, mendoj, okej. Okay. Kolegu jote Stopi, Sajmiri, ka dubluar gomarin të Shreku, po ju a keni dubluar në një film? Unë kam dubluar, kam marrë një periudhë shumë gjatë në dublime, kam dubluar Naruto-n, kam dubluar plot filma, kam dubluar Gjindin, Kellamba, Kaladini. A ty më qëndro. Yes. Se ti e Gjindi lindur. Po të bëjë një musical, ti do ishe personazhi perfekt për të luajtur Gjindin. Okay. Në qovë se juve mund më vendosë një garegjia gati, unë do doja që me tonet e Gjindit e klampe Aladinit, ne të bënim një improvizim këtu se është një nga musicalat që unë pëlqejmë shumë. Samir, do ishte sikur këtë djali këtu të forkon të lampën dhe juve të gjitha andra t'ju bëshë realitet. Si sa e bukur që është, fix për ty është. Opa! Edhe besoni te klampa magjike se ëndrat mund të realizohen kur besoni fort. Në momentin e parë që ju dyshoni që nuk mund të fluturoni, jeni rrëzuar. Gent Zeneli, falenderoj shumë që ishe sonte me ne. Gent Zeneli, aktori që për 38 herë ka argëtuar me Boing Boing publikun Teatr Dashës me komedinë e tij suksesshme dhe që çdo nat punon së bashku me Samir Kodrën për Stop në televizionin Klan. Ishte shumë kënaqësi që ishte sonte me neve. Kalamaja, ju kam shumë xham. Dëgjoj. Jeni më të mirët. Zemra sa i. Wow, çfarë energjie. Ja. Ej. Hajde këtim, dëgjoj, ty do t'jap një përqafim shumë me ngritje nga toka. Publicitet dhe ritakohemi përsëri me të ftuarën e dytë, Majlinda Breku, pas pak në kursin e Peter Pan. Faleminderit shumë, faleminderit.